Video ne vazhdim është uploaduar në internetin më të shpejtë të botë, Telco Fiber Internet. Sa e kryva Save Gaming, chapter 8, ju bërë një video like. Uncharted 4, Uncharted 1 episoda 8. Ok, shpejt, tash shpejt, nena, shpejt. Ok. Ata final, këtëm për nga gjithë, him këtë e në hinë. Hajtë së tashë u ka dzej. Ka dole, ka lashi me njerë ku ka të ku. Ok, zotë një ka dole. Apo ju bëj kak... Headshot. One shot, one kill. Ok. Ky zotë një akë njena. 24 pluma, kom pluma për krejtë. Musu këtë një, këtëve ku me jodon pluma. O t'i zot një, ka dole. Ik bomba! Vetë vetës ja gjyta bomba në dyjar. Që kjo thudhët kur je i dopt, s'ko për shkabe t'bo. Ec me i knena, ec knena me njerë. Që tu? Rëth. Kry. Kry. Tank. Ah, se myta one shot. Prita mu i kështut me myt. Tank, tank, tank. Jo. Ja paljova. Kuku, linja aty kuka. U kry. U kry, zotni, ku o qëtë një atjet. AK-47. Oh boy. Ik bomba, uuu, kjo tjetra. Kua një të e gjujt be ti zamër? Kua një të e gjujt shpirë ti? Ajde. Ece shpirë, ma shpirë, ma shpirë, ma shpirë. Ajde, kalo. Opa, filmi, opa, nia. Falni që po pi uj para juve, kjo është e gjeru me maherët. Ok, vetë hava një minutë. Ok, këqy e këto. Ok, see this building in the harbor? That's where all the boats coming into the colony would have unloaded their cargo. So if the Eldorado treasure came to this island... Pas kanë gjithë këta dishka. Këtë ishullin e Eldorados. E pas kanë gjithë. Ok. Qëtë vend do të me lypë. Hajde. Elena, hajde. Apo visha jo. E nalë e muzikën se copyrighti. U kry. Ka dole. He, që ta shure ku me vozit. Oki. Oki. Ta shure po vozit që kjo ka me gjujt në shta. Tjer. X. Rëni. Oki. 0. 4. Edhe me 0. X. Ku që ma letë. Oho. Që to? Ka dole shuki, mos u gut, mos e kesh. Shka të ndoll me qëtë venin.
Kër si ti ke qëta. Tash edhe këta i ekim nelt. Na qëfar na fok e kena. Muj kur mos po largu piktuit. Qështut. Ka dole zemra jeme, ka dole shpirti jem. Selam. Kry. Edhe pak çështu të silo në këta, hiç silo. Hiç ket ku mieli, më nuk janë. Është shtëpia. Është shtëpia. Zola time. Ah, tash këtë për fillimit të më këtheru në thash t'i eliminoj kret. Ah, zbon kështut. E të shup. Hype, cëtës, në thash kishe me eliminu kret. Ha, X. Ofri jom. Ik, shuk i piktuit. Oh shit. Here we go again bro, here we go again, here we go again. Kjo pjesa këtu supero. Po deka. Ja, deka. Ka bukon kjo zor, kure kaloj, vazhdoj. Se kështu si javlin ju me qyrë 4-5 arë në të rohë. Po është pak zor. Se po e kalu e kështut për qefi. E po më fjallim për shumë ju thënë. Ka dalë ka dalë jëmë të e kalu. Nuk po shkoj tash rash si poshdi që është për vovë. Më interesant së për i hargjitën këto fluma këtaj qikës. Hiq. Asë një pikë. Jump, ha? Ma ju! Kam e shku? Qek posht? Qysh kena me gjith një mjën? Qek posht? Hajde, cët. Mosunal. Ka dole? A qëtua? Mirësht. Ama dorën. Hec me mu. Ama ti pushkën këtu nga bashkojnë atje së përën. Këtu du nejtë kjo, tu pritë. Hec të shpia. Ako më kësi ti kivi ka të vëgjel. Tu i posu me këto. Shpet reload, o ti zotni. Shpet reload, o ti. Kua qaj që jotu më gjytë be? Pate edhe diçka me mërë smura. Miro. A dole qëtu, jojo skoka qëtu. Qëtje e qitke pen, qëtje nëllë ta. Oki. A dole karda, këtena erda. Mosu këtë shuki, këtena përshkojna, këtena e gjenë.
Oh shit, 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 shit. Oh, ce zotnie, bă, ce tu ofer ce ești? Ca dole. Reload speed. Amor, AK, ce fac 4-3-a? 4-3-a. Sweet. Mir. Ta și nealtă. Po më sill loja, ne, pas vetë së di ka kajmë të shkua. Okej, ta është gjamë që tje, a që tu, ha? Këtë edhe? Që tu rrëth? Së di a du të më shdrybë që tua, po, po jo. X. Mar... Se po nalesh be. Që shtut. Kapu qëtu. Super. Ta shka me shku së përdi. Kapu qëtu. Puh, su kap e. Thash po s'po kapët, pa hiri. Qëtu kesh mir. Pain. Kjo këtë gjithë ka nëj taktikë që pa një me loja ta qëtë para hunës ama hunë nuk di me këshur ku është ka është tek është. Oh, chapter 9, shok. Pe përfundoj unë e videon. Ju faleminderit që i keni shiku deri në fund. Mos haro me bo like, share, komente, subscribe. Edhe për fund puq e keni shimi një mina videon tjetër. Nesër ose mas nesër e këshyrim kër i postoj. Ju dua shumë pu që keni. A u ka në gjithu facecami, po ju dua shumë pu që keni. Video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.